themi edhe një zhvillimeve politike të ditës, vetëm pak çaste më parë, Ilir Meta është parë të hyjë në selinë e Lëvizjes Socialiste për Integrim, aty ndodhi edhe kolegu Ergi Picaku, i cili ka mundur të shkëpus vetëm një prononcim shumë të shkurtër, ka patur një herë fillimisht një kafe me Tedi Blushin, që drejtonte edhe zyrën e shtypit në presidencë. Ndjekim për çfarë e ka pyetur kolegu Ergi Picaku. Cili do jetë roli Ilir Metës në opozitën shqiptare nga sot e tutje? Ai që presin të gjithë ata që duan triumfin e demokracisë. Do bashkëpunoni me zotin Berisha edhe pse u shpall në ngrata nga Britania e Madhe? Do bashkëpunoj me të gjithë ata që besojnë tek referendumi, të suverenitetit dhe të popullit të Shqipërisë. Dhe rikthimi Ilir Metës në Selin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, vizita e parë në atë që e quan një ditë e re, një rrugë e re dhe koha për veprim, thot ish presidenti Meta.